Tani do të flasim për hudhrën, e cila ka fuqi shumë të mëdha kuruese për shëndetin ton. Madje cilësohet edhe si një antibiotik, pra shumë natyral. Lufton infeksionet e traktit urinar. Lëngu i boronicës nuk është e vetmja rrugë natyrale për të luftuar infeksionet e traktit urinar. Një dietë e pasur me hudhra, fal vetive antibiotike natyrale, ndihmon në mjekimin e këtyre infeksioneve. Lufton kancerin. Herën tjetër që do të gatuani, grini hudhrën fillimisht. Nutricionistët e Institutit Amerikan të Kërkimeve për Kancerin kanë zbuluar se nëse lini hudhrën të grirë, pra imët rreth 10 minuta para se ta shtoni në gatim, ajo shfaq më shumë veti luftuese ndaj kancerit përmes përbërësve të squfrit, sesa kur e shtoni në mënyrë të menjëhershme në gatim. Lufton kruarjen dhe irritimin e këmbëve. Hudhrat janë të pasura me veti antibakteriale. Hidhni disa thelpinj hudhër në ujë të valuar, prisni të ftohet derisa të arrijë një temperaturë të përshtatshme për të vendosur këmbët, më pas hidheni në një tas të madh dhe zhysni këmbët tuaja. Dhe kjo do të ndihmoj shumë pra për irritimet që mund të keni te këmbët. Dhe lufton të ftohtin. Kur ju shfaqen simptomat e para të të ftohtit, merrni dy thelpinj hudhre, pra, dhe futi në mikroval për 25 sekonda, qërojni dhe konsumojeni. Përbërësit e squfrit që ngjenden tek hudhra rrisin sistemin imunitar dhe luftojnë infeksionet. Patjetër që ka një erë të cilën jo fort të gjithë e duam, por hudhra ka efekte të mahnitshme për shëndetin tonë, kështu që bëjeni pjesë të gatimeve tuaja.